good. Iulutum afrono, afrono, afrono. Afrono ma afrono, da 4 metri e ne ma afrono, scone voi che tu hap sin, boss. Tasci e mi mer, te che ho viato. E ne è da iuno borce e ne? Mont filuim nga dole. Iridan, mont filuim.
Fillojmë me lutjen, nëse është ende këtu zonja prej konsulatës, dhe të afrohet me përshëndet pra festën e sotme. Po vjetë po. Pra, deri sa fëmijët të vendosin lullet, në bashkan gjitët edhe kumë e konsulatës. Përshëndetje të gjithëve. Në emër të konsulatës Republikës Kosovës Stuttgart, me lejoni të përshëndes përzemërsisht dhe të shprej mirënjohjen tonë për ftesën që themi sot, pjesë e kësaj ngjarje të veçantë. Sot shënoni një moment të rëndësishëm, 40 vjetorin e familjes katolike shqiptare këtu në Gjermani, një institucion që ka luajtur një rol të rëndësishëm në ruajtjen e vlerave tona fetare, kulturore dhe kombëtare. Ky përvjetar ma kujton se sa e rëndësishme është mbështetja shpirtërore, veçanërisht për komunitetin që jetojnë larg Andrejut. Figura e nënës Terezë, e cila qëndron në qendër të këtij misioni të shenjtë, është një frymëzim për të gjithë ne. Fjalët e saj, të cilat i shohim sot pranë nesh, çfarë mund të bësh të promovosh paqen në botë? Shko në shtëpinë tuaj e familjen. Janë thirrje të qarta për kujdesur për njëri tjetrin dhe për të ndërtuar paqe duke filluar nga zemrat dhe familjet tona. Konsulata e Kosovës gjithmonë do të mbështesë përpjekjet e komuniteteve tona për të ruajtur identitetin dhe trashëgiminë tonë, ashtu siç keni bërë edhe ju për 4 dekada. Ne jemi krenarë, jemi pjesë e një bashkësie që na ruan dhe na kultivon vlerat e besimit, humanizmit dhe përkushtimit, siç na mësoi nëna Terezë. Këto sot nuk mundem pa e përmend edhe Vitijen, qytetin e vogël nga Vijon, dhe fshatin e mrekullueshëm Letnicë, një vend i cili ka një domethënie të veçantë për të gjithë ne. Ky fshat i bukur në Kosovë është vendi ku nëna Terezë filloi shërbimin e saj të përkushtuar ndaj njerëzimit, një moment që pati një ndikim të thellë në rrugtimin e saj si simbol i paqes dhe humanizmit. Ashtu si nëna Terezë gjeti frymëzimin e saj në ato vise, ne sot e gjejmë frymëzimin të puna dhe përkushtimi i saj për paqen, dashurin dhe shërbimin ndaj të tjerëve. Ajo është dhe do të mbetet një simbol i dashurisë dhe përkujdesjes për më të dobtin. Një shembull që ne shqiptarët e ndjekim me krenari, pavarësisht ku ndodhemi. Ju përgëzoj për këtë ditë të rëndësishme dhe ju uroj që kjo mision të vazhdoj të lulëzoj
edhe për shumë vite të tjera, duke shërbyer si një streh shpirtërore dhe kulturore për breza të ri. Zoti e bekoft popullin shqiptar, Zoti e bekoft Kosovën, Zoti ju bekoft të gjithë. Teres, ti nëna të varfërve, nëse shoqëria mirëqenjes të shtyjmë, ta duash, e ta shumash veç pasurin edhe knasësi që vinë prej saj, ti e shtove dhe shumove dashurin për të varfërit në botë. E i kujtove njerëzimit se gëzimi nuk blihet me para, nuk blihet, fitohet, kur merë e jep dashurin. Teres, ti nëna e të mjerëve, hapi yt i lehtë përshkoj skutat e skajt e dheut, kur dëgjoheshin e dëgjën të pafatet. Hapi i heshtur i panjeshi këmbe me sandalet e grisuran nga udhët e gjata. Ujë i darkës e mrom kaloj në përduar tua, që lanë këmbët e grira nga gërbula, pa ditur që është lodhja, pa të dërguar të gjithve rrugën e madhështisë e vërtetë. Kështu mbetën në zemër të Zotit e të njerëzve që ecën, që ecin me hapin tënde. Nën Tereza e Krishtit, ti e dëgjove britmin e Jezusit, në britmin e të uriturit, në të kartaran të botës, e korpin e Krishtit e mjekove në korpin e të gërbullurit. Lutu për ne, Shën Terez, që të meritojmë hirën e madhë e të përvojtërisët e të lirësit, si Maria, për të pranuar në zemrat tona. Dashurin që të bënë vërtet të lumë. Amen. Shajtja, jo nën Tereza, lutu për ne. Zotë i qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekoft, ju rujt, e ju nimoft ju gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti Shajt. Amen. Misha, në nimoft, shkojmë në paqe dhe të shpallim dashuri të mirësi. Oh.
një informat, pra e falenderojmë nga zemra Radio Marinë, e cila dje dhe sot ka qenë për cilë si besnik i Meshës dhe ka qenë bashkë me ne, dhe ju mundeni në Radio Maria e Kosovës ta për cilëni gjithë këtë aktivitet. Unë dorë e kam prej Gipcit një plisë, por është interesant se brenda i ka gjithë emrat e shenjtërve dhe martirëve shqiptarë shkruar me dorë. E falenderoj bashkësinë Rëtlingenit, e cila e ka sjellë. Dorina, Dorina, çka ke sot ti? Ditëlindjen. Dhe pas ka ditëlindjen. Shomërime për ty, shomërime për ty, shomërime për Dorine, shomërime për ty. Dorina dhe gjithë mija të poshë të gjumëtor në bekimin e Zotit, faleminderit për pjesëmarrjen, gjithëve Zotit ju bekoftë.